kubist plot ngjyra me shpirtin shqiptar, por brenda konturëve plot kënde, ashtu sikurse mund të fuste dhe shpirtin njerëzor në korniza. Një lloj arti që u quajt kubizëm në Telajo, në letra të ricikluara, një flet të gjendur aty këtu në studion e piktorit, apo pas ndonjë fotografie. Emri parë që na vjen dërmend është Picasso. Por çfarë rrëfim sot është arti i mikut të tij, Ibrahim Kodrës, një artist i shqiptar që na bën krenar sa herë që e përmendim emrin e tij. Në formimin artistik të Kodrës, kubizmi i Pablo Picassos ka pasur shumë ndikim, sidomos pas miqësisë që lindi mes tyre në vitin 1948 në Rom, miqësi e cila ra në sy deri në atë pikë sa të njëjtat gazeta spanjolle që shkruanin për Picasson e përshkruanin edhe Kodrën si postkubist i fundit në Europë. Në moshë shumë të re, ai u largua me një bursë studimi në Itali, ndër të shumta vizita dhe periudha jetese në vende të ndryshme të botës, dallohet periudha në cilën jetoj në disa fshatra arbëreshe në jug të Italisë, ku me artin e ti përjetësoj shtëpi tipike arbëreshe, të cilat në përmjet artit të Kodrës u bënd të njohura botërisht si Le Case Kodra apo shtëpit Kodra. Në një nga udhëtimet tona artistike në Trojet ku janë vendosur arbëreshet, ne zbuluam një koleksion të ti, disa vepra të cilat do t'ju asjellim në këtë rrugëtim të A2CNN. Kodra ka lënë pas rreth 6000 vepra të shpërndara në muze privat, koleksionist, dhe vetëm 2000 prej tyre janë të regjistruara apo të dokumentuara. Kodra era definito il pennarello veloce. Liliana Korfiati është një nga arbëreshët që sot disponon disa vepra të Ibrahim Kodrës. E kam kërkuar takimin e parë me Ibrahim Kodrën me ngulm, për ne, arbëreshët, për gëdo shqiptarë në Itali. Në fakt ai ishte gjeniu i tokës shqiptare, një profesor që kishte studiuar në Itali, veprat e të cilit ishin në dhomën e deputetëve në Vatikan, në koleksionet private më joshëse në botë. Është një mjeshtër i kubizmit dhe unë si piktore e kam njohur atë vetëm për disa murale që rrëfeheshin historitë arbëreshe në vendet ku jeton historia jonë. Ho detto anche vicino a casa, adesso io lo vado a trovare, lo voglio conoscere, sono in dubbio. E così un bel giorno sono andata lì, nel campanello, chi è? Ha risposto lui, al sesto piano. Doja shumë të takoja, dhe një dit, shkoa poshtë pallatit ku banonte, dhe kishte studio në Milano. Shtypa citofonin dhe thash vetëm që jam piktore dhe jam arbëreshe. Bashkë me derën e pallatit, u hape dhe dera e shtëpisë së tij, e deri në ditën e fundit, e kam gjetur gjithnjë hapur atë derë. Por zakonisht, ai pikturonte shpejt, skiconte pa fund, dhe në kohën që e kam njohur unë, duke si kur këndonte, apo valzonte me penelat. Një revizatoj ai shpejt dhe ishte aq e bukur, kështu është realizuar kjo, dhe shumë vepra të tjera të koleksionit, që e ruaj me kaq dashuri. E mi diceva, l'arte c'è dappertutto, anche nell'aria, c'è anche in un buco. Ai una collezione di 20 opere originali. Sot keni një koleksion me 20 vepra originale të mjeshtrit Ibrahim Kodra, një prej tyre edhe e dedikuar me emrin tënd. Fillimisht faleminderit që po i ekspozon për ne dhe për më tepër që ndan edhe histori personale që qëndrojnë pas këtyre telajove. Edhe kjo telajo me emrin tuaj ka një histori me siguri. Di solito me le dava spontaneamente quando andavo lì a trovarlo. Ai realizonte diçka, më pyeste a të pëlqen apo jo, dhe nëse e shihte vështrimin dashamirës, më thoshte, merre para se të vinë të tjerë ta marrin. Dhe kohët e fundit, ai realizonte ndonjë telajo për secilin që ju gjend aty në ditët e fundit të jetës. Aqëherë sa ai jetëzonte lëvizjen e penelit, unë mrekullohesha dhe shumë prej tyre kanë ndjesi brenda dhe jo vetëm histori. E me lo dava, e io lo prendevo, dicevo grazie maestro. Questo quadro qua invece, guardate, lui ha fatto uno per Michelangelo. Kjo është një telajo, imazhi së cilës unë e adhuroj. Një gjë të tillë e ka realizuar Ibrahim Kodra me emrin e Michelangelos. Duhet të realizojë një ekspozitë homazh me album
dhe shumë detaje të tjera që duheshin për promovim dhe zgjodhe maestron që të realizonte imazhin kryesor për këtë ndërim të Michelangelos. E kam parë me shkëlqim në sy këtë imazh gjithnjë duke menduar se dhe ai e meritonte një telajo të tillë. Nuk e dija se ai kishte realizuar një të tillë në emrin tim, një telajo të dedikuar. Probabilmente mi voleva lasciare qualcosa di suo, di originale. E allora ha fatto questo quadro, però lo nascondeva. Io andavo e non l'ho mai visto. Vedevo là perché non l'ho mai visto, non sapevo dell'esistenza di questo quadro. L'ho saputo un giorno prima che morisse, quando sono andata in ospedale. Ka marrë këtë pikturë një ngadalë ditët kur Ibrahim Kodra ishte në spital dhe nuk ndihej as pak mirë. Atë mëngjes shkova ta vizitoja si çdo ditë. Isha me bashkëshortin tim, kur më kërkoi të qëndroja pak më gjatë, sepse duhet të më jepte diçka. Me frymarrjen e rënduar, ai thot fatos fastijut që kishte çelësat e studis së tij, që pas kavaletit ishte një vepër me emrin tim të shkruar. Ai kishte realizuar këtë telajo prej kushe disa kohësh. E kishte fshehur dhe madhuroi momentet e fundit, është dhurata e fundit që kam prej ti. E un bellissimo regalo. E i më zume, së vërë dhe lagrimon. Besoj se mes këtyre veprave ka edhe histori të tjera që më të malën gjenë që lidhen me jetën tënde, apo me gëzime, apo jo. Ma lui di solito, quando ero da mia famiglia, Il Penelo Veloce. Penelo shpejt quhej shpesh Kodra, sepse dinte të krijonte art dhe në një moment mjafton që ai donte të shënjonte diçka në jetën tënde, në jetën e vet. Di prima chito, senza subito, era velocissimo. Infatti lo chiamavano il Penelo Veloce. Aveva sempre nel taschino. Kjo është realizuar jo në tablo të vërtet. Kishte disa penela dhe pak ngjyra me vete, një letër të fortë. Ishte dita kur erdhi të më uronte, sepse sapo kisha lindur vajzën time. Lo prendeva per l'orecchio e diceva: "Ma adesso che fai? Dove vai? Ka shkruar këtë urime dhe datën e lindjes së vajzës si një motiv për të më gëzuar. Është një vepër e realizuar shumë shpejt, në kohë rekord mund të them, por që mbetet një kujtim shumë i bukur në jetën time. Sigurisht besoj më vonë edhe për vajzën time, e cila merr urimet e maestros Kodra me një vepër arti. Është më e bukur se çdo kartolinë që mund të marrin nënat kur bekohen me fëmijë. Ndërsa bisedonin bashkë, më rëfyet se ai për ju Liliana ka qenë edhe një profesor nga ana artistike. Mes 20 veprave të koleksionit tënd që mbajnë firmën e Ibrahim Kodrës, ti ke edhe telajo që mbajnë dy nënshkrime, ato të maestros dhe firmën tënde. Invece io no, io ho fatto questa parte che c'ha comunque contrasti che diceva lui, però un altro stile. Por këto janë disa piktura që i kemi realizuar së bashku. Unë tia të tregoja histori në pikturat e mia, por ai i krijonte ato. Ai jepte jetë dereve, qiellit, formave kubike. Unë jo. Ja për shembull, unë këtu kam bërë shtëpinë, detin dhe një pjesë të personazhit, por ret qiellin që duket sikur lëviz, anije dhe velat po ashtu, kanë jetë dhe lëvizjet i ka bërë ai. Unë nuk di ti bëj këto, dhe sa do më kritikonte që ti jepja ndjesinë ngrohtësisë dhe lëvizjes këtyre imazheve, nuk arrija dot. Ho detto adesso mi do un po' e gli ho dato quei colpi secchi. Por sërish mund të them se kam mësuar shumë prej tij për shpirtin e tij artistik. A kishte ndonjë pikturë të ndën që ai e pëlqente? Questo quadro. E io questo qua l'ho fatto io. Questo è un quadro fatto tutto da me. Omaggio. Po është kjo, një homazh për të. E mora shpirtin e tij artistik dhe ula që të realizoja një vepër. I thash që nuk do ta firmos, sepse figurat janë të tij, por që do doja ta shite dhe të jepte mendimin e tij. Fjalëmbël më tha që kjo ishte një ndër pikturat më të bukura që kisha realizuar dhe se nuk do të vendoste penelin asnjë nga sipërfaqet e telajos, por në këtë rast më tha: "Jo, jeshilja jote është më e bukur se imja." Por sërish provoje të japësh energji, lëvizje dhe ndjesi. U përposha e bëra të gjithë vetë deri sa i tha, po, tani mund të them që është më e bukur se imja. Liliana Korfjate në zbulon se për te veprave të cilat e janë realizuar nga jo dhe Kodra, me së tyre kishte edhe shumë debate artistike, me të cilat ajo dhe mjeshtri nuk binin dakord.
e një prej tyre ishte futurizmi. E vabbè. E ho detto che stile faresti adesso dopo che hai fatto figurativo, hai fatto tutto. Ha detto il futurismo. Perché il futurismo è movimento. Il movimento è rispecchio. Ishte momente kur flisje gjatë për pikturën futuriste. Një si kjo po ju tregoj tani. Ai thoshte se ardhmja e pikturës është ky stil. Kjo tendencë, mua më pëlqen shumë ta shihja si artisti i kubizmit. Në fakt, mbeti fundit i kubizmit, donë se ka realizuar plot skica, që të orientonin drejt një tendencë të re të artit. Valori, transmite queste cose, dice l'umanità, però l'umanità oggi ha bisogno di quello. Perciò mi dice. A ishte në pararoj të zhvillimeve, sepse a ishte krijues. Cambia, sarà un'altra cosa. Çfarë të pëlqen saktësisht në veprat e mjeshtrit Ibrahim Kodra? Finalmente, vedi lui faceva i contrasti, per esempio, erano particolari, perché diceva la luce nasce da contrasti. Drita lind nga kontrastet. Kjo është një nga shprehjet e Kodrës, dhe pikërisht drita që gjendet në veprat e tij është ajo që më josh më shumë. Së dyti janë ngjyrat fantastike me të cilat ai realizon një vepër. E treta është lëvizja e imazhit, kur sheh një pikturë të Ibrahim Kodrës, të duket jo si një histori e ngrirë, por si një emocion që lëviz. Ndërsa unë nuk e arrija dot këtë, ai më thoshte gjithnjë, Liliana, vjo të tregosh përmes pikturës, historitë e arbëreshëve. Ti je shumë e mirë për të treguar përmes pikturës. Mos haro, vetëm që mesazhi mbetet. Kubizmi e ide të tjera do të tjetërsohen në krijim të ri, por e rëndësishme është të lësh një mesazh dhe ti di ta bësh më së miri në pikturat murale. Mos humb asnjëherë mesazhin të një vepër që publikon. Allora, i suoi colori qua, vedi che ci sono dei contrasti. Ajo e ruan ende të shenjtë periudhën kur mësoi, dëgjoi apo shijoi thjesht procesin artistik të maestros Kodra. Në kujtimet e saj, kubizmi i tij është ende magjik, e këtë e përjetëson sa herë ngul shikimin drejt një vepre të mjeshtrit Kodra. Në atë shikim, nisin të lundrojnë kujtimet e një jete të bukur që jo të gjithë kanë mundësi ta shijojnë.